Me mbrëma të ndërruar herojnë Tunazës. Unë nuk e di dhe i ftoj mediat të marrin me pamjet të tyre filmike gjithë forcat e policisë të cilët kanë rrethuar banorët e Unazës sot. Nuk e di pse i kanë rrethuar pasi dje. Banorët e Unazës sipas ligjit kanë njoftuar këtë protestë dhe sot policia e shtetit në fakt duhet të mbarvante këtë protestë duke mos lejuar makinat për mos krijuar konflikte dhe provokime dhe përplasje me banorët e Unazës. Policia u njoftua atje me dokument nga banorët e Unazës dhe ai dokument është bërë publik dhe i ftoi media ta paraqesin atë dokument. Paraqesin dhe ligjin për njoftimet e tubimeve, të cilët thonë se policia thjesht vetëm njoftohet për protestën, por sot ata prap kanë ardhur këtu për të arrestuar. Tani këta banorë, asnjëri prej tyre këtu nuk ka asgjë me policinë e shtetit. Nuk kanë asgjë me efektivat e policisë. Këta banorë po i kërkojnë qeverisë që të ulet të dialogojë për të zgjidhur hallin dhe problemet, shqetësimet e tyre që kanë për sa i përket kësaj afere korruptive. Të ulen dhe të diskutojnë për të zgjidhur hallin problemin këtyre qytetarëve. Po ja kërkojnë këtë ministrisë energjetikës, po ja kërkojnë këtë bashkisë, po ja kërkojnë këtë kryeministrisë. Tani ose mund të zgjedhësh rrugën e dialogut, ose mund të zgjedhësh rrugën e vrimës. Pse duhet zgjedhim vrimën? Pse duhet kemi përplasjen? Pse duhet përplasen këta efektiv policie me këta banorë? Pse duhet arrestuar këta banorë thjesht dhe vetëm se po bëjnë protest? Thjesht dhe vetëm për të kënaqur Edi Ramën. Po kjo është absurde. Është absurde. Që pun ka sot? Unë iftoj mediat sot, unë iftoj mediat sot, ti ndjekin këta banorë të këshkojnë në shpijat e tyre, sepse do të filloj presioni i operacionales që është këtu sot, i shqiponjave që janë këtu sot, i policisë strukturave tjera të policisë që janë këtu sot, të drejtorit të policisë Tiranës që është këtu sot. Pse duhet që të vinë të forca policie për të arrestuar këta banorë, të arrestojnë këtë nëna, të arrestojnë këtë babalar, sepse po protestojnë kundër një afere e dalboje në Shqipëri, në Europë, në Amerikë, gjithkund. Të dalin një person dhe të thotë që nuk u falsifikua firma e sekretarit të shtetit Delaware. E thonë dot, jo, po si mundet që të zbatojmë një projekt që momentalisht është në nënhetim. Është në nënhetim. Si mundet të arrestojnë këta banorë sepse po protestojnë kundër një projekti që është në nënhetim dhe qeveria e mban akoma në zbatim? Pse do arrestojnë këta banorë sot? Sepse të bindur t'jeni që policia do të vazhdoj me urdhër politik t'i arrestoj këta banorë, të kërkoj arrestimi e tyre. Disa fletëthirje e ulquan sot, për çfarë arsye? Dhe nga fletëthirje, këta rrezik do i transformojnë në arreste. Për çfarë arsye? Cila është arsyeja që po arrestohen? Sepse marrin pjesë në protest, po protesta është e ligjshme. Protesta është kushtetuese. Më thoni ju një protest në historitë botës që nuk blokohet një rrugë. Po në qovë se blokohet rruga për bicikleta që dalë e rion veliaj me biciklet. Si? Do e fusin burger rion veliaj këta? Që e blokon rrugën për bicikleta? Do e fusin burger rion veliaj. Ta nuk prap po blokojnë rrugën për bicikleta. Ta po e blokojnë rrugën si i prishet shpia dhe një afer korruptive. Ta e blokojnë rrugën sepse po i kërcënohen fëmit, po i kërcënohet familja nga një afer korruptive. E dalbojnë nga një projekt që është në nëtim. A ka absurd më të madh? Unë iftoj edhe një herë i kërkoj banorëve vëmendje. Ju lutem shumë, mos bini pre e provokimeve. Në qoftë se këta duan të raqojnë në burg, sepse pas kemi protestuar jam mos e i lumtur të shkoj në burg sepse kam protestuar, sepse është e drejtë e ime kushtetuese. Dhe nuk bëjmë asnjë rezistencë. Nuk bëjmë asnjë rezistencë. S'kemi pse. Nëse kemi problemin me efektivin e policisë, po mu duhet më japësh provat zotri. Mu duhet të tregosh ligjin zotri, që ndalon mua të protestoj. Sepse kanë dalur këtu edhe të vetë vogla. Ato portale që paguhen me paratë e drogës, dhe na tregojnë se është ndryshuar kodi penal. Se është ndryshuar kodi penal. I njëjti kod është. Ka qenë gjop me një vit, është gjop me 3 vjet, po është i njëjti kod. Kaq.
Dhe kjo protest ka 12 muaj. Dhe këta që sot janë mbledhur këtu, këta që sot po arrestojnë ta banor, 12 muaj këtu kanë ndenjur dhe kanë bllokuar rrugën. Kanë bllokuar rrugën atje për këtë protest. A do t'i arrestojnë dhe ata polici kanë bllokuar rrugën për 12 muaj në radhë? Si u çogën në gjezë dhe toke nuk është më e lishme kjo protest. A ka turp më të madh? Ose mundet një shtet të funksionojë në këtë mënyrë? Si ka mundësi që Shqipëria e 2019-s duhet akoma të flasë për drejtën e pronës, për drejtën e protestës? A ka turp më të madh? Unë i bëj thirrje institucioneve të shtetit. Ka një mënyrë për ta zgjidhur këtë punë. Ka një mënyrë për ta ndaluar këtë protestë. Dhe ajo është një dhe vetme, dialogu. Dialogoni me banorët e Unazës së Re. Ata nuk kërkojnë asgjë më shumë, asgjë më pak. Ata nuk kërkojnë asgjë më shumë, asgjë më pak, se të zgjidhin hallin dhe problemin që ata kanë në shtëpitë e tyre. Dhe ka 100.000 zgjidhje. Ju lutem media që janë sot, ti shohin pak këto pallate që janë këtu. Këto pallate që janë këtu, para disa vitesh, kanë qenë shtëpia të palegalizuara. Të gjitha këto pallate. Dhe në atë kohë qeverisja e Partisë Demokratike i ka zgjidhur problemin duke marrë parasysh gjitha ligjet dhe nuk keni parë protestë një vjeçare. Dhe shtëpiat e këtyre banorëve janë përballë tyre. Pse nuk zgjidhet njësoj për ta, siç është zgjidhur më parë për pjesën tjetër? Pse duhet bërë kjo diferencim? Pse duhet bërë kjo dhunë? Pse duhet përplasja? Pse duhet gjakderdhja? Pse duhet dhunohen polica e banorë? Pse duhet përplasen qytetarët me policinë? Kush më jep këto përgjigje? Ja, Pika Imani! Ja, Pika Imani! Partia Demokratike, Opozita e Bashkuar, është në mbështetje të kësaj kauze të tyre banorëve për protestën e tyre legjitime dhe mbi të gjitha për kauzën e tyre legjitime kushtetuese të drejt para ligjit, para kushtetutës dhe mbi të gjitha edhe para Zotit. Se fundja shtëpia, prona është gjithçka, familja është gjithçka. Po mërë shtëpinë, po mërë familjen që ngelet njeriu. Unë nuk mendoj që zgjidhja është dhuna. Unë nuk mendoj që zgjidhja është përplasja e policisë me banorët e Unazës së Re. Dhe këtë që e vërteta është që nuk e mendon as policia, as banorët e Unazës së Re. Pa atëre kush po i fut në konflikt? Banorët nuk duan përplasjen me policinë. Policia nuk do të përplaset me banorët. Po pse po përplasen? Për të fryrë xhepat e Dirama, do vriten shqiptarët me njëri tjetrin, për të bërë kulla e Dirama, do vriten shqiptarët me njëri tjetrin, do gjakosen shqiptarët me njëri tjetrin, që të fryrë xhepat, Olci Rama, Erjon Veliaj, po jo mor zotri, se nuk keni pse të bëni palë. Dhe unë kam një thirrje për efektivat e policisë, kam një thirrje për ta drejtorat e policisë. Mos ju bashkoni një anije që është duke u mbytur. Mos ju bashkoni një anije që është duke u mbytur se do ju marrin me vete. Mos ju bashkoni asaj anije. Për shkak të këtij projekti këtu, ta nuk gjejnë dot një drejtor tek Arëshoja. Se s'ia fermos njerëj atë far projekti, atë projekt mafios kriminal, atë projekt që për genocid. Unë i bëj thirrje edhe një herë institucioneve të shtetit. Mos zgjidhni dhunën. Mos zgjidhni dhunën. Zgjidhni dialogun me qytetarin. Nuk ndalon protesta me arrestime. Ju e dini fare mirë, keni bërë 180 e ca arrestime në këtë zonë. 180 e ca persona nga banorë të Unazës i keni arrestuar, i keni mbajtur në burë. Jo vetëm që nuk kanë daluar, po thjesht dhe vetëm i keni hedhë benzinë zjarrit. Numri tyre vazhdo në shtohet, ja ku jemi sot, a jemi më shumë se tje. Ja ku jemi sot. Sepse nuk i mbështet, nuk i mbështet vetëm komshiu, po e mbështesi qytetarë të tërë Tiranës. E mbështesin qytetarë të ndryshëm, e mbështesin artistë, e mbështesin intelektualë, e mbështet opozita, po e po dhe do të mbështesin, do vazhdojnë të mbështesin dhe e në fitohen e tyre. Por pse duhet dhuna, pse duhet zgjedhin dhunën, pse duhet zgjedhin arrestimet palishme, qëfar po pojnë ta ja ku janë kamerat, këto e gjdo analistë, qëfar shifni diçka të palishme që pëndodhë këtu? Kush po bën dhunë këtu? Zonja këtu po bën dhunë. Këto fëmijë po bën dhunë. Kush po bën dhunë? Kush po prishti? Kush është kriminal këtu? Këto zonja ju duken kriminal. Çfarë do arrestoni? Por në qoftë se kjo qeveri do të arrestoj këto zonja të nderuara,
do të arrestoj këta qytetarë të dëruar, do të arrestoj fëmijët e këtyre qytetarëve, ne nuk mundet që ta lejojmë. Ne nuk mund të lejojmë dhunimin e qytetarëve të Kësajmir Tahiri rrinë i lirë, të gata që kanë vjedhur 20 milion euro rrinë të lirë. Ne nuk mund të durojmë dhunën dhe qytetarëve të mafiozë, bandit e kriminet bëjmë kryetarë bashkije. Ne nuk mund të tolerojmë. Dhe në qofë se ju vazhdojnë me këta provokime, absolutisht po, këtur numri do të rritet, fuqia do të rritet, energjia do të rritet. Dhe në qofë se ju vazhdojnë të dhunoni qytetarë qytetarë në këtë mënyrë barbare, në këtë mënyrë që vetëm Miloševiçi mund ta bënte, ju do të merrni përgjigjen që meritoni. Unë ju ftoj sot, unë ju ftoj sot të gjithë institucionet e shtetit. Unë ju ftoj sot me emër të tyre banorëve, se ma kanë thënë banorët dhe e përsërisur me emër tyre banorëve. Unë ju ftoj sot të gjithë institucionet e shtetit. Dialogoni me këta banorë. Ulni me këta qytetarë, me këta taksa pagues. Ulni me këta qendrestarë, se vetëm vlera ju rrisin. Këta qytetarë është pelari i tjesh me styre. Është pelari i tjesh me styre. Nuk janë të përfshirë kur. Nuk janë të përfshirë kur. Ma asë një akt kriminal. Ma asë një akt banditesk. Vetëm kanë punuar për me djesh në balit. Dikush mekanik. Dikush punon kamarier. Dikush balakier. Dikush ka një dyqan lullesh. Ta janë qytetarë tjesh. Taksa pagues tjesh. Mos i bëni kriminel. Mos i bëni kriminel. Janë qytetarë tjesh, dhe është të tyre qeverisë të dialogojnë me ta. Ky është komuniteti. A ju kujtohet dhe këtu këtë frasë gjitha mediat që ta rinë zjerin atë insert? Erion dhe një e bërë një takim me disa pseudo banor të nazës që në fakt dolen dhe u provuan dhe qofë se nuk e besoni ju ari, japim pra prova, me disa punojës bashkisë të cilët i quajt i banor të nazës. Po pse do përsh takim me banor falso? Pse nuk përnë takim me banor të vërtet? Pse nuk flet me banorët e vërtet, po duhet bësh thjesht dhe vetëm për fasada. Ja ku janë banorët, ja ku është komuniteti që preket nga projekti. Kush do të fitoj nga ky projekt në qovë se nuk fiton vetë komuniteti? Kush do të përfitoj? As kush nuk përfiton, tu përfitojnë vetëm e dirama me kula. Tu përfitojnë ta me kula, për nuk mundet t'i thush t'i njeriut, dil t'i nga shpia jote se do të bëj kula t'un. Po nuk ekziston kjo mërzotri. Dhe përsëris, dhunës thojni jo. Unë i bëthirje, thoni jo, po i bëthirje dhe banorët të nazës. Mos bini prej provokimeve. Atje ka efektiv ndeshëm, po ka dhe nga ato efektiv që kanë punu për bandat e kanabisë. Mos bini prej provokimeve të tyre. Atje në gjykatë u shkoj me qef, qofë se më thonë sepse kanë protestuar. Me qef, asë nuk bëjë rezistencë. Fare, shkoj me qef, sepse këtu e protesta është e lishme. Kemi njoftuar dje, e kanë me datë. Për dejmë datën 16 e kemi të njoftuar. Kanë me datë e kemi provuar, e kemi faktuar, e kemi nxjerë, e kemi dokumentuar, e kanë marrë dhe media. E kemi edhe videon të kja dorëzojmë, policisë komisariati numër 6. Tani, e kjo është i protest e lishme. E që ose duan të bëjnë dhumë, në që ose duan të siren si barbarë, kundër qytetarëve, unë i bëthirje të zgjerin dialogun, të zgjerin përfaqësuesin e tyre, të vi diskutojnë me këta banorë dhe të zgjidhet kjo punë një herë mirë, të zgjidhet halli i qytetarëve. Por në qoftë se ju dhunoni qytetarët, përgjigja jonë do të jetë e ashpër. Ne nuk ja falim dhunën, ne nuk ja falim dhunën atyre që dhunojnë këta qytetarë dhe asnjë qytetar në Shqipëri. Ndaj dhe një me emër Partisë Demokratike, ju shprehim mbështetjen totale për kazën tuaj të drejtë dhe legjitime, mos të bijem të gjithë bashkë, mos bijem prej provokimeve të disa policëve të veshur në uniformat pisë me kanabis, me drogë dhe me heroin, po të jemi qytetarë vërtet, të tregojmë maturitë vërtet dhe njerë mediave i kërkoj, në momenti ku këta banorë të largohen t'i ndjekim, sepse bandat qajnë ditën e të brasin natën, këta këshu jam. Ta të të merojnë natën, të vinë në përshpijat, të merojnë fmitet, të merojnë gjithë. Tani, në qësë e këtu vazhdojt dhuna, ndaj qytetarëve, përgjësin do të keni ju, dhe përgjësia nuk do tjetë e vogër, do tjetë e madhe. Edhe një policisë shtetit, mos u bëni pjesa njës që pëmbytet se do ju marë me redhe. E dirama është ditët i të fundit. Ju përshëndes të dashur herojnë të unazës, të dashur miqë të unazës, ju përgëzoj për protestën tuaj qytetare, legjitime, kushtetuese, kundër një projekti mafios, kriminal, që kërkon për genocid, tute kunaza dhe absolutisht Partia Demokratike Opozita e Bashkuar ka qenë, është dhe do të mbetet me ju çdo ditë e çdo natë deri sa drejta tuaja të respektohet.